Përshëndetje shikues të televizionit Lezhë, do jemi së bashku në studio me zonjen Madalena Gega, koordinatore e projektit që po zhvillohet në Lezhë, aktivizimi mekanizmave të pjesëmarrjes së grave në procesin e vendimarrjes nëpërmjet formalizimit të grupeve lokale për zhvillim dhe në të njëjtën kohë drejtues e shoqates Gruaja Vizioni i Ndryshimit. Zonja Gega, mund na thoni pak fjalë mbi shoqaten Gruaja Vizioni i Ndryshimit? Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Shoqata Gruaja Vizioni i Ndryshimit është një shoqatë lokale që është themeluar këtu në Lezhë. Unë jam një ndër themeluesit e kësaj organizate. Në fillim të punës së saj ka pasur si qëllim shfrytëzimin e resurseve lokale për të fuqizuar gjithmonë gratë në aspektin e punësimit. Dhe kësa ja ka dalë më së miri, pra që nga viti 2006 e cila vepron, ja ka dalë më së miri të realizoj këtë objektiv dhe sot në Lezhë, pra është qendër artizanatit, e cila është mjaft e njohur, në të cilën janë të integruar dhe të punësuara rreth 20 gratë të cilat janë nga fshatrat e Lezhës dhe të Shkodrës, që nëpërmjet artizanatit kanë pasur mundësi që të krijojnë të ardhëra modeste për familjet e tyre. Në vazhdim, shoqata ka zgjeruar objektin e saj të veprimtarisë, ka ndryshuar edhe emërtimin e saj, duke vendosur promovimin e grave në të gjitha aspektet, në njohjen e të drejtave, në përfshirjen e tyre në proceset e vendimarrjes. Dhe së fundmi, po zbatojmë këtë projekt për të cilin a ke ftuar. Cili është qëllimi i projektit? Qëllimi i këtij projekti, projekti në fjalë, faktikisht financohet nga Lëviz Albania. Lëviz Albania është një konsorcium organizatash, të cilat mbështeten nga ambasada zviceriane. Dhe nga vetë fjala Lëviz Albania, ky konsorcium ka si qëllim të krijojë një farë lëvizje në komunitetin e vendit tonë për të pasur një farë edukimi kundrejt reagimit qytetar. Me qëllim kryesor bashkëqeverisjen dhe përfshirjen e qytetarëve në proceset e vendimarrjes. Edhe projekti të cilin ne po zbatojmë ka pikërisht këtë synim që të rrisë të gjithë mekanizmat e procesit të vendimarrjes në mënyrë që të përfshijë sa më shumë komuniteti dhe në mënyrë të veçantë pra të ketë një zë për gratë. Ju gjatë këtij projekti keni zhvilluar edhe monitorime. Çfarë kanë patur si qëllim? Projekti ka disa faza. Faktikisht në fazën e parë të projektit ne jemi ndalur tek monitorimi i zbatimit të ligjit 139/2015. Ky është një ligj i ri relativisht, pra ka 3 vjet që është themeluar, është hartuar. Dhe ka të bëj pikërisht për organizimin e procedurës të qeverisjes vendore. Ne kemi marrë në shqyrtim të këtij ligji vetëm kreun 6 që ka të bëj me transparencën, vendimarrjen dhe përfshirjen qytetare, pra në gjithë procesin e vendimarrjes, përfshirë dëgjesat publike dhe iniciativa qytetare. Dhe kemi bërë një monitorim se sa ky ligj, dhe pikërisht kreu 6, është i pasqyruar së pari në aspektin e procedural të Këshillit të Bashkisë Lezhë. Dhe kemi bërë një monitorim, qoftë duke konsultuar dokumentacionin, duke u bazuar pra pikërisht në dokumentin e rregullorës së Këshillit të Bashkisë, por edhe nëpërmjet intervistave që kemi bërë pra me koordinatorin për informimin për publikun, me sekretarin e Këshillit të Bashkisë, me 5 administratorë të njësive administrative dhe me 8 gra që janë përfaqësuesit të Këshillit të Bashkisë në Lezhë. Sa janë të përfshira gratë në vendimarrje? Objektivi i projektit është pikërisht ky, pra për të monitoruar dhe për parë nga afër se sa efektivisht janë gratë të përfshira, sepse nga ideja e nisjes së projektit ka qenë pikërisht fakti se gratë janë shumë pak të përfshira. Mund të themi që në Këshillin e Bashkisë Lezhë për herë të parë është respektuar kuota e 30%, pra ku 30% janë gra, antarët e Këshillit të Bashkisë dhe këto gra pra janë të gjitha të përfshirë në komisionet e Këshillit të Bashkisë dhe në këtë nivel mund të themi që është plotësuar baza ligjore. Por për sa i përket aspekteve të tjera të përfshirjes efektive të komunitetit dhe sidomos të komunitetit femra në procesin vendimarrjes në gjitha të procedura ligjore pra që janë të parashikuar siç janë iniciativa qytetare, dëgjesat publike etj.
rezulton që pjesëmarrja grave të jetë me të vërtetë jashtëzakonisht e ulët. Më lejoni t'ju them vetëm një statistikë që ka të bëjë me kryeplakun ose kryetarin e fshatit, i cili është një figurë që njihet nga ligji 139 dhe në 64 fshatra që ka bashkia Lezhës, në 64 fshatra janë përfaqësues kryepleq meshkuj. Në asnjë nga këto fshatra pra nuk ka një grua përfaqësuese dhe këshilli i fshatrave është pothuajse inekzistent dhe nuk ka një përfaqësi të grave as në nivel komunitar. Pse mendoni që ndodh kjo? Janë në çdo fshat burra që gruesojnë. Unë edhe si grua ose si një person që në një farë mënyrë çështjen e gjinore ka ndjekur me vite nga afër, mendoj se shkaktari i parë është kultura nga e cila ne vim, pra ne jemi produkti i saj dhe në një farë mënyrë përfshirja grave ka qenë gjithmonë e reduktuar për nivel të mentalitetit, për nivelin e mundësive dhe politika është parë gjithmonë si një çështje burrash dhe gratë gjithmonë kanë qenë të përjashtuara nga ky aspekt, pra. Dhe përveç kësaj, ndër vite nuk ka pasur ndoshta nxitjen e duhur edhe nga aspekti i ligjvendësve, përveç faktit se është vendosur me ligj që duhet të jetë përfaqësia e grave 30% dhe kjo është detyrueshme, por në nivelet lokale dhe në nivelet sidomos rurale është thjesht zakonisht shumë e vështirë që të ngrihen mekanizma efektiv që të kenë një rezultat pra në përfshirjen e grave në gjithë procesin e ndihmës. Cilat janë disa nga gjetjet dhe rekomandimet që janë bërë gjatë monitorimit? Informacionet dhe të dhënat e dalë nga ky proces i monitorimit tregojnë se ka disa mangësi të dukshme në mënyrën procedurale të organizimit të seancave dëgjimore, iniciativave qytetare dhe pjesëmarrjes së publikut në procedurat standarde të vendimmarrjes. Mund të themi se Bashkia Lezhë në rregullorin e këshillit të saj ka pasqyruar në mënyrë të pjeshme nenin 16, 17, 18 dhe 20 pra të ligjit për 139 për veçeverisjen vendore. Këto, përsa i përket informacionit të publikut, Bashkia Lezhë ka ngritur personin, koordinatorin për informacionin e publikut, që është zoti Petrit Marku, i cili si pas procedurave të miratura nga ligji dhe nga rregulloria e këshillit të bashkisë, bëm këtë njoftim 5 ditë përpara çdo aktiviteti që kryen këshilli i bashkisë. Dhe nga aspekti procedural dhe ligjor, ky është një fenomen që funksionon më së miri, por ama nëse marrim në aspektin praktik, duke parë sidomos të zonën rurale, i cili është edhe targeti i punës tonë, rezulton që gratë e zonave rurale, por edhe meshkujt, kanë një akses shumë të ulët në faqen zyrtare, sepse këto lajmërimi bëhen në faqen zyrtare të bashkisë. Dhe aksesi është jashtëzakonisht shumë i ulët, sepse kultura, mundësitë dhe zonat rurale pra kanë gjithmonë një akses shumë të ulët dhe nuk janë të informuar aq sa duhet pra nga për sa i përket aktiviteteve të këshillit të bashkisë. Gjithashtu, neni 20 i cili përcakton edhe iniciativën qytetare, nuk është i shprehur siç duhet pra në rregullorin e këshillit të bashkisë. Pra, mangësia e parë që ne kemi vënë re në këtë aspekt është rregullorja e këshillit të bashkisë. Duhet që të rinovohet dhe të pasqyrojë dhe të detajojë në të gjitha mënyrat procedurat dhe aspektet pra që duhet të ndiqen për kryerjen e këtyre funksioneve ligjore që janë dëgjesat publike, konsultime me publikun dhe iniciativa qytetare. Të paktën gjatë mbledhjeve që unë kam marrë pjesë në këshillin bashkiak, jo shumë qytetar marrin pjesë, ndoshta dhe mungesa informacionit ka të bëjë. Së pari ka të bëjë mungesa informacionit për faktin që nuk kemi kulturën e informimit nëpërmjet mediave elektronike, pra ose... Jo të gjithë kanë akses. Dhe pikrisht ajo që thash, jo të gjithë kanë akses dhe kanë mundësi ta bëjnë, sepse nëse flasim për një moshë mbi të 50-tat, është akoma shumë më vështirë ato të jenë praktik me mediat sociale. Prandaj u mendoj se edhe këtu duhet ndryshuar disi procedura dhe duhet zgjeruar edhe në njësitë administrative aspekti njoftimit të publikut në procedurat e veprimtarisë së këshillit të bashkisë. Ajo çfarë kemi konstatuar ndër të tjera është edhe fakti që në ligjin 139 roli kryeplakut është goxha mirë i shtjelluar, por në një pikë thuhet që aspektet e tjera të punës së kryetarit të fshatit miratohen ose rregullohen nga rregullorja e këshillit të bashkisë, e cila nuk rezulton të jetë e bërë, pasi neve na rezulton që kryetari i fshatit është personi i cili njeh më mirë komunitetin, duhet të jetë zëri i komunitetit dhe të përfaqësojë problematikat e komunitetit, por që kryetari i fshatit nuk ka një rol për sa i përket organizimit të dëgjesave publike dhe konsultimit me publikun. Pra, kjo është e përcaktuar që komision në rregullorin e këshillit të bashkisë, komisionet e këshillit të bashkisë mund të bëjnë
seanca konsultimi dhe dëgjimi për çështje të ndryshme, por nuk ka një gjithë përfshirje ose nuk ka një aspekt procedural i cili rregullon edhe zgjerimin e këtyre drejtësisë publike dhe në zonat rurale, ku mund të jenë shumë mirë të përfshirë administratori edhe kryeplaku i fshatit, sepse ato janë pastaj edhe zëri porçues i problematikave lokale. Për shembull, në çdo datë 31 tetor të vitit, çdo njësi administrative duhet të sjellë pranë Këshillit të Bashkisë Lezhë planin për investim. Dhe neve na rezulton se asnjë nga njësitë administrative që ne kemi kontatuar të ketë bërë dëgjesa publike ose ta ketë hartuar këtë plan në bashkëpunim me qytetarët. Zakonisht ata paraqesin kërkesa të cilat kanë ngelur të pa financuar ndër vite dhe ripërsëritur ndër vite, por nuk është se ka një konsultim publik pra apo dëgjesa publike edhe në nivel njësitë administrative. Është mos interesimi nga ana qytetarëve apo mos informacion? S'kan informacion? E para, nuk është një praktik pune. Edhe duke mos u proceduar pra në këtë lloj forme, edhe komuniteti, por edhe drejtuesi, qoftë kryeplaku, qoftë drejtuesi i njësive administrative, nuk janë të edukuar në këtë proces pune, pra sepse nuk e kanë praktikuar. Dhe duhet që të fillohet dhe të merret një nismë, pra dhe një farë mënyrë kjo të bëhet një praktik pune për të gjithë njësive administrative. Duke qenë se nuk është praktik pune, ndikon shumë edhe fakti se komuniteti ka një farë pasiviteti. Ajo çfarë neve mrej tani në punën në terren është fakti se ka një mosbesim kundrejt institucioneve publike dhe qytetarët një farë mënyrë janë të lodhur dhe kur dëgjojnë flitë për institucion thonë nuk do na zgjidhin asgjë dhe nuk kanë dëshirë që të marrin pjesë. Por ajo çfarë mungon më shumë në komunitet është fakti se nuk janë të informuar, nuk njohin procedurat ligjore, edhe për çështjen e nismave qytetare apo problematikave lokale që ata kanë, nuk janë të informuar cilat janë procedurat, sepse ka një hierarki institucionesh apo veprimesh që duhet të kryen për të marrë një shërbim. Dhe qytetarët nuk e kanë këtë informacion, sidomos flas në zonat rurale. Dhe sipas kësaj ngelin në nivelin e ankesave pa marrë iniciativa konkrete apo pa marrë nisma që të fillohet të paktën që të flitet apo të zgjidhet problemi. Qytetarët, nëse duan të organizohen, nuk kanë një procedurë ligjore në të cilën mund të bazohen për të marrë nismat e tyre, ose nuk janë të informuar për këtë drejtë ligjore. Pra shumica prej qytetarëve që ne kemi kontaktuar nuk e njohin as ligjin dhe as nenin 20 i cili flet për iniciativën qytetare, i cili parashikon që kur janë 1% e qytetarëve të cilët kanë një nism në nivel lokal, ata mund që të prezantohen ose nëpërmjet përfaqësuese apo vetë pranë Këshillit të Bashkisë, ta hedhin këtë ide dhe të kërkojnë miratimin e kërkesës së tyre, e cila nëse rast se bëhet fjalë për financim, dëgjohet nga Këshilli i Bashkisë dhe miratohet vetëm me autorizimin e kryetarit të bashkisë. Por është një procedurë që qytetarët nuk e njohin dhe Këshilli i Bashkisë nuk e ka praktikuar. Prandaj mund të them që në një farë mënyrë për të nxitur këtë iniciativë qytetare, duhet që në radhë të parë të shprehet në rregullorin e Këshillit Bashkisë, cila është procedura. Dhe në radhë të dytë, Këshilli i Bashkisë, nëse ka dëshirë që me të vërtetë ta bëjë të funksionojë kjo pjesë e ligjit që është shumë e rëndësishme e bashkëverisjes, duhet që të japë shembuj konkret, shembuj pozitiv, inkurajues për qytetarët për sa i përket marrjes së nismave dhe prurjes së këtyre nismave në Këshillin e Bashkisë. Pra nëse një apo dy nisma financohen dhe këto bëhen edhe publike, qoftë nëpërmjet ne organizatave jo fitimprurëse apo edhe juve si media, janë një inkurajim pastaj për qytetarët, sepse dhe ata fillojnë e kuptojnë që nëse organizohen, nëse marrin iniciativa, institucionit janë të detyruar që t'i dëgjojnë dhe t'i adresojnë problematikat e tyre. Pra, nëse ngelim në nivelin pasiv të ankesave të pafundme dhe të një mosbesimi, qëndrimi është i dukshëm, pra, komuniteti vetëm ankohet dhe qeveria bën punën e saj pa marrë parasysh se si me të vërtetë ndoshta ndihet komuniteti apo cilat janë problematikat e tij. Shpresojmë që edhe Këshilli Bashkiak i Lezhës të marrë këto nisma tashmë. Shpresojmë, ne kemi në kuadër të projektit, kemi në plan që të marrim të paktën dy iniciativa nga pesë nisite administrative tek të cilat ne po punojmë dhe t'i sjellim pranë Këshillit të Bashkisë me shpresën që ai do t'i dëgjojë këto kërkesa dhe do bëhen një promotor pozitiv për nxitjen e pjesëmarrjes sidomos të grave, sepse këto nisma do të paraqiten nga gratë e komuniteteve, për të marrë pjesë në vendimarrje dhe për të qenë një zënë në komunitet, sepse gruaja është ajo që njeh shumë më mirë aspektin e problemeve komunitare, është ajo që jeton më shumë komunitetin, ajo është ajo që frekuenton më shumë institucionet lokale që janë qendra shëndetësore, shkolla, njësi administrative etj. Etj. Kështu që gruaja duhet të ketë një zë të fuqishëm në këtë aspekt. Zonja Gega, faleminderit për të gjitha informacionet që përcollet. Suksese në projektet e tjera. Faleminderit juve për ftesën.
Thank you.